Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve ka marrë në shqyrtim ditën e ëngër kërkesat ankimore të Partisë Demokratike për shpalljen e pavlefshme të zgjedhjeve në qarkun e Durrësit dhe Televizjes Socialiste për Integrim që ka kërkuar përsëritjen e tyre në të gjitha zonat zgjedhore të qarkut. Në materialin 57 faqesh janë përfshirë shkelje të rënda që sipas Partisë Demokratike çojnë në pavlefshmëri të zgjedhjeve dhe përsëritjen e tyre. Sipas përfaqësuesit ligjor të këtij subjekti politik në KAS, Marash Logu, Partia Socialiste kishte vendosur në qarkun e Durrësit drejtues të fushatës elektorale dhe kandidat për deputet të cilët janë të njohur për lidhjet me botën e krimit. Tërkaq, Lëvizja Socialiste për Integrim për qarkun e Durrësit pretendon se ka humbur mandatin për 136 vota. Ndërkohë, KAS ka pranuar të marr rezultatet e të dhënave nga pajisja e identifikimit biometrik për qarkun e Durrësit dhe ka rrëzuar kërkesat e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim për të kërkuar informacione shtesë në institucionet listbatuese që sipas tyre vërtetojnë zgjedhjen e votave në këtë qark. Pas këtij vendimi, Partia Demokratike ka reaguar nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook. Marash Loku, përfaqësuesi ligjor i këtij subjekti politik pranë KAS, shkruan se KAS kishte dy justifikime qesharake për të refuzuar marrjen e provave të kërkuara nga PD në institucione, duke i cilësuar antarët e këtij institucioni si noter të masakrës zgjedhore, të cilët refuzuan sërish të bëjnë transparencë për vjedhjen e mandateve në Durrës dhe Shkodër nga Rama Doshi. 97 herë në 5 seanca publike, shumica në KAS i është bindur urdhrave politik të Edi Ramës, Ëngjëlla Gaçi, Damian Gjiknuri dhe Taulant Ballës, me të cilët komunikojnë përpara çdo vendimi për të fshehur krimin elektoral, shkruan ai. Vendimet e tyre janë politike të pabazuara në ligj, përfundon publikimi në rrjetet sociale i përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike pranë KAS, Marash Logu.